Duke nisur nga viti ardhshëm, Shqipëria do të ketë një krye inspektoriat në qiell që i shet të gjitha. Kështu u shpreh kryeministri Edi Rama gjatë ceremonisë ku nënshkrua marrëveshja me kompaninë Satellogic USA për vendosjen e satelitëve në orbit. Kjo kompani prodhon mikrosatelit të cilët nga orbita do të monitorojnë territorin shqiptar deri në 70 cm afërsi. Rama shpreson që satelitët të identifikojnë në kohë edhe katet pa leje të ndërtimeve. Zgjidhja që vjen nga ky vendim i sotëm, nga kjo kontratë sot është një zgjidhje e cila i jep përgjigje përfundimtare pyetjes po si nuk i pan, po si nuk i pat. Nuk është detyra ime funksionale të shoh kate. Për gjithë ata që na kanë përqeshur, janë skërmitur për satelitët, sot lajmi është që ne do të kemi një krye inspektoriat në qell, i cili nuk ka kushurin, i cili nuk ka parti. Me satelitët nuk do ketë më mundësi të ndërtohen kate pa leje, pa u vënë re në momentin kur saponisin. Shefi i qeverisë teksoi se do të mbyllet përgjithmonë koha inspektorëve të korruptuar apo policëve që arrestojnë me zell të moshuar e të pamundur. Funksionon me të doptit, por nuk funksionon me të fortë. Sa raste kemi dëgjuar që për një avli, për një çati, për dritaret e famshme pa leje të Bojken Lakos, dhe kjo nuk do të varet më nga inspektorë që janë caktuar për zona apo nga policë që janë caktuar për zona, dhe që janë shumë të zellshëm kur shkojnë kapin një plak 85 vjeçë që ka ndërtuar një kotec pa leje, i bëjnë dhe letrat, shënojnë dhe aty që po luftojnë me abuzimin, por që nuk kanë sy fare për të parë kur një pallat në krah shton një kat, shton dy kate, sepse syt ja u mbyll paraja. Marrëveshja për blerjen e satelitëve do t'i kushtojë buxhetit të shtetit rreth 6 milion dollar. Ne do të krijojmë kështu një bazë dhënash të rëndësishme që na japin mundësi për të bërë shumë analiza dhe në funksion të programimit për të nesërmen. Kompania Satellogic USA është ofruesi kryesor i imazheve satelitore me rezolucion të lartë për vëzhgimin e tokës, por ka edhe klient komercial në mbar botën. Satellogic prodhon mikrosatelite deri në 40 kg, kostoja është 100 herë më pak se satelitët klasik. Për herë të fundit, Satellogic ka hedhur në orbit 4 satelitë në muajin maj të këtij viti, në bashkëpunim të ngushtë me kompaninë SpaceX.